Zhveshur si për divan, Shyrete Beluli në këtë gjendje pret nusen te dera. Këngëtarja e njohur e muzikës popullore Shyrete Beluli ka rikthyer edhe një herë vëmendjen e publikut me videoklipin e saj më të fundit. Në një postim të shpërndarë nga artistja Engjëllushe në rrjetin social Instagram, Beluli shihet duke shkëlqyer me një fustan të gjatë ngjyrë blu të hapur dhe përçon elegancë dhe finesë. Kjo video e shkurtër e shpërndarë si pjesë e promovimit të këngës së re me titullin Dil nuse me prit, përçon emocione dhe atmosferën festive të dasmave shqiptare, një tematikë që Beluli e ka trajtuar shpesh në raportin e saj artistik. Në këtë paraqitje vërehet qartë përkushtimi në detaje, që nga modeli i flokëve të kapura lehtë, deri tek makiazhi i butë që e thekson natyrshmërinë dhe elegancën e saj. Në sfond lulet shumëngjyrëshe dhe ndriçimi i ngrohtë i jep klipit një ndjesi të pastër dhe intime, duke krijuar një ambient të përshtatshëm për tekstin emocional të këngës. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.